Oye, ¿vale? ¿Ahí es mía? Sí, sí, ahí es mía. ¿Oye, Babjot? Ahí, así, ahí ni chon. ¿Sí? ¿Esa fera? ¿Pues yo que mi hermano me deliza más acá? Pues claro, me deliza, es que me dio. A mí ya, hay que estar más acá. Yo te hago una Babjot, pues en el fondo, chico, es que te chico. Hay, pues me Babjot. Hay, Babjot. Hajde Bobja, jer njerë që ullu? Jo sa drej për me kutu shikur se kush është zotria, let nga bënë sfilat, mami. Hajde Bobja, apë nga i bënë sfilat për me po njerë që ti me tregu kush, që për që të ujtë mësisht? Që të Bobja, dhe e tam ka kamera. Hajde Bobja, skina për ti. Amesh? Po. Bravo, Bobja! Bravo! Bravo, Bobja! E pje këto! Hajde mi mroma, mi se jërë dhe. Mi së u gjejmë. Parim di e shumë që jërë dhe. Ska përse. Më në kalëzu për publikin, Bobja, kush jeti? Unë e quë maestro, senjore, refiksyla, adresa, maneken, aktor, pojderan. Mo në urëve që për një, me arbë në radima, ishë mi së kësua, parim di e shumë që jërë dhe. Është knasi. Kujtë gjithë e këtë njëri që? Edhe po më vje mirë thjesht për përgëzaj për këtë iniciativë, sepse me të vërtet njerës e cilët kanë dhëmë vlera dhe kontributën, ndërshëta shembul për neje që me fillu edhe më inspiru, është shumë mirë që sot jam bashkë me zotriun edhe me pas një shembul edhe sot nështëta modelet edhe modelet të rinjë të cilët duhet ndjekin rrugën e zotriut. Manikini por Kosu, basar e feksila. A mund me qujtë vetën edhe playboy i Kosovës? Jo veç në Kosovë. Edhe në Beograd? Në Beograd. A mujna me thonë edhe playboy i Kosovës? Mundin me thonë edhe playboy i Kosovës. Që, ke posë shumë femra kërë e konë i ria qka? Po, drejtë me ju thonë, unë i kom posë në dorë ofër 2-300 femra. A ma shumë të pime ka posë aktori Farok Begodhi. A i ka posë një 500. Në kushtë ajo që jo kun ma i veshën së më misë që jo veshë unë. Mirë pa jo, akor emën ka poshë Jugoslavi, si aktor, edhe për qëto femët e kanë veshë pa shumë ti. A une jo veshë ma së mirë se ajë se jo maneken. Po, dërë zhuar jo, maneken jo. A ke poshë femëra veshë më duhe rallën komë? Valoj, kanë përqy fort se une të katë herë në ditë ndrona, kur dalë une femëna trenorën ma së me. A ki marak ma shumë me dollë në fatë, a me dollë me një femër? Urno? A je barakli ma shumë me dollë në fotë, a me dollë me një femër? Po kuptohet, femënat duhet ma shumë ti. Ma shumë se fotografia? Edhe në fotografi këmë qef me dollë, po kuptohet femëna është femën. Normal, e më dollë nërmonë është. Nërmonë është e femën. Arbjur Adimaj, qka ko trika ti? Po hitët shumë për tolle, shumë. Këtë njerë që...